أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة دل أدريمة إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات السلامة يدروي محمد عليه الصلاة والسلام باش هذا مشير عزوز جل وعلا تشوف بيتا بفامير نتي بشوق تي سنشير بسنك dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllezër e motra, jemi tek cikli i ligjëratave Pelle dhe Margaritare nga të parët tonë. Sonte këtu para jush, me lejnë e Zotit Gjellewala, jemi me perlën e radhës, e cila vjen nga imami i nderuar, Imam Ahmedi, Zoti e mëshiroft. Ky dietar është i madh gjigant në botën islame, dija e tij ka dëpërtuar në përmendje të ndryshme të muslimanëve. Dhe normalisht dashuria ndaj këtij dietari vrejet nga muslimanët në përgjithësi. Ky dietar ka thënie nga të shumta. Mirë po, një thënie që e kam veçuar sonte për juve, e cila më ka pëlqyer, thotë ky dietar, rruga e shpëtimit qëndron tek mosmarrja me të metat e të tjerëve. Kjo fjalë duket e shkurt, por që parimisht është fjalë gjigante. Parimisht është fjalë e madhe. Së pari të ndëruar, vëllezër dhe motra, a ka njeri pa të meta? A ka njeri pa gabime? Një gjë e tillë është e pamundur për natyrën njerëzore. Sikur mos bonit gabime, ka thonë pejgamberi, Allahi e kishë pruar një popull, do thotë që kishë bërë gabime, kishë bërë tobe dhe Allahi e kishë pranuar pendimin. E kishë falë gjunaat. Çështja e dytë, ka thonë pejgamberi, të gjithë bita ademit janë gabimtarë. Me i mire për i tyre është ai cili kthehet dhe e pranon gabimin. Penduat Allahu Azza wa Jall. Andaj, njeri pa të meta nuk ka, njeri pa gabime nuk ka. Çështja e dytë, ai cili kërkon njeri pa të meta, gru, bashort, hoxh, xhamat, shok, kolegë, kështu me radhë, ortak në biznis, ka me met vetë. Nga se i shkojnë jetë duke ndru partner ose partnere. I shkojnë jetë duke ndru shok, shoqëri, edhe kështu me radhë. Për të syrë ka thënë, në kuadër kësaj, Fudhali ibn Iyadi, men taleba akhan bila aib, sala bila akh. Kush lyp, vla, pat meta, ka me met, pato. Andaj është e pamundur, me pas njëri pat meta. Kështu është ligji Allahut Azza wa Jall. Çështja e tretë, na mazë kuptum që të gjithë kemi të meta. Pse mora vla edhe motrën ndëru me u marrë me gabimet e njerëzve? Pse më u marrë me të meta të tyre? Nuk na takon dhe s'na ka ngarku Zoti me to. A pa kemi gabime na që të përmisojmë për tyre? A pa kemi të gabime që të merrim me to të përmisojmë na? A në se silikon në ujë me botaube? Se silikon në ujë me pasu vetën nga gabimet, nga të meta që i ka? Për të arsye, na mjaftojnë gabimet dhe të metat e tona që të mos merrim me të tjerëve. Nga se, është e pamundur që mos të pasë të metat e gabime. Dhe i shpëtuar, kanë thonë ulemaja, është ai cili nuk merret me të metat e të tjerëve, por merret me gabimet e tij. Për të arsye, tha Imam Ahmedi, rruga e shpëtimit qëndron tek mosmarrja me të metat e të tjerëve. Nga se kjo pastaj shpije në gibet për gojim, shpije në fashetheme, shpije në prishje të raporteve, mund të shpije edhe në shpifje, nga se e dini të metë dikujt, por nga urrejtja ndaj tij, ndaj saj, e shton atë metë. Për të syje, si cili nuk ka qef me na përmend dikush metat tona, as kur nuk jemi prezent, po as edhe kur jemi prezent, jemi njerëz. Andaj, letë miremi me të metat tona, edhe mos miremi me të metat e të tjerëve të ndëruar, vëllazër, edhe motra, nga se nëse na i ambulojmë të metat në tjetrit, edhe i ambulojmë gabimet, me lejnë e Zotit Gjellewala, do të jemi të mbuluar dhe të falur nga Allahu Azza wa Jall nëse ku do dalmi para Zotit Xhelaluha. Por ta syë ka thonë pejgamberi, ai i cili ambulon në tmet Allahut vet, Allahu ka për të ambuluar atin në tmet në ahiret. Andaj sa kemi nevojë botën tjetër Allahu më na ambulon tmetat. Gjithashtu marrja me tmetet e të tjerëve shpije njëri me shpije tek njeriu që ai ti duket vetëm më i mirë. Të bëhet më një mall. Ta nënshmoj dikën. Dhe ka thonë Ibn Kayyim, ai i cili nënshmoi vllahët vetëm me gjuna, Allahu se merr shpirtin pa nënshmu, apo pa bëu të njëjtin gjuna.
Andaj, ajo ma e rrezikshme për këtë është kur merresh me të vetë të tjerëve e harron vetveten. Edhe dyta, e lëndon dikun tjetër, merresh me gjithat kota. A ka thonë pejgamberi min husnil islami al-mar'u tarku ma la yani. Nga muslimanlloku i mirë është që muslimani largohet nga gjërat që s'kan bën me të. Andaj mos u merr me gjërat që s'përkasin ty, me gjërat që janë me gjërat që të janë tuat. Edhe fundi po përmbyllim me këtë është se sa njëri ka më dalë para lumit Allah me namaz, me agjërim, edhe kështu më rrallë. Mirë po ka më dalë i bankrotum se është marrë me gabimet e të tjerve, me të metet e të tjerve. Që është ka në hadithin e ima muslimit, që kur ka pyjtë shokët e vetë pejganë, me një muslif, mu filis, kush është i bankrotum me zinë e ju? Dhe kush ka thona i bankrotum e që një s'ka tokë, s'ka pare, kështu më rrallë. Tha pejganë, mu filis, i bankrotum të Allah, i ditë në gjykimit është në cili vjen namaz, me zekat, me haqë, me agjërim, kështu më rrallë, por e ka shpi filanin, e ka përgëju filanin, ka bërë fjalë për filanin, e ka shoh filanin, e ka dëmtu filanin, e ka rrek tokë, kështu më rrallë. Derisa njerëzve të cilët është marrë me ta, i ka bërë përgëjim, i ka bërë gibet, ka bërë fjalët, i ka nënshmu, i ka shoh, i ka shpif, i hidh, i mirën këti të mirat, i gjunë atyve. Nëse i argjunë të mirat, fillojnë këshjet atyve me i arti edhe derisa kjo njeri bankroton edhe Allah i narujt, i ka pas punë me shku në gjenet për shkak kësaj çështje, hidhet në xhehenem Zotin narujt. Andaj ta lexojmë këtë fjalë mirë, ta meditojmë se është fjalë e madhe, është e shkurt, por që duhet më shumë ari këtë fjalë. Për ta syë tha Imam Muhamedi që kjo fjalë ishte me neve sonte rruga e shpëtimit që ndron tek mosmarrja me gabimet dhe me të metat e të tjerëve. Allahu na bof për atyre që mjaftun me gjërat e veta, na bof që t'ja mbulojmë me të një tjetrit edhe mos të mirëmi me të metat e të tjerëve. Apo t'ja përhapim të metat dhe gabimet të këtë tjerët. Zotit e mësë mire, velhamdullahi, rabbil alamin.